Komunizmi si produkti materializmi, si filozofi, kishte për qëllim ta sulmonte doktrinën fetare në kuptimin se ndjekësit e doktrinave fetare janë ndjekësit të verbër. Shumë mirë po e bëni diferencën që në vërtet kështu nuk e kishte fjallën për ato situatat e vështira kur një njeriu ka nevoj të mbështetet diku për të ngushtluar. Mirë po në kuptimin e një ndjekje kështu të verbër të përgjithshme si masë, si kolektiv. Edhe Alia Izetbegoviqi këtë islamin ndërmjet lindjes dhe përëndimit në dëshmon se ndërtjera islami është fej shumë racionale. Pra, duhet të bëjmë këtë falë lej diferencë. Nuk duhet me qenë, do shta besimtari, ndjekësi verber i doktrinës, qofta jo dhe fetare. Është pa diskutim, faktikisht njëna prej çështjeve që fejnë tonë specifikisht e bënë fi koherente me jetën, faktikisht, është edhe ajo pjesa racionale që e përmban feja. Edhe mos të harojmë një çështje të rëndësishme, është e vërtet që ne si besimtar, deri te zona ku mendja jonë ka akses edhe mund të përfshihet, sidomos në çështjet e lëndore, në çështjet fizike, materjes, do më thonë, feja jonë e nxit mendjen. 16 herë në Koran thuhet, o ju të zotët e mendjes. Do më thonë, Korani vjen me një terminologi jashtëzakonisht interesante. Do më thonë, i zotë i mendjes, si kur thejmë na i zotë i shtëpisë, do më thonë, e këthen, si më thonë, së bërthame njëriu të mendje ti. Do më thonë, njëriu është zotëni i mendjes, faktisht është i varën totalisht për i mendjes. Tani, dhe të pjesa e materjes, që është materje, na jena të stimulun me mendu pas një problem, edhe me qenë maksimalisht racional. Normal, egziston pastaj qështja e gajbi, si që i thejmë një, ose e fsheta, bota përtej materjes, metafizika. Mirë po, me një vritet vogël, që njerës kanë herë nga trujnë. Ka egziston një dalimi madhë mes besimit në botën e fshet dhe besimit në bestytni. Bestytnit janë nërë nivelin e racionales. Me besu në bestytni i bjen që ti du të me lanë, si me thonë, ana shmendjen. Edhe si me thonë, është vedi e ullët nëse besuhet në bestytni. Ndërkaq, e fsheta që vjen prej Zotit, ajo është mbi nivelin e mendjes, dhe ma mendje s'muhet me akceptu. Pra ndaj edhe, dorën zemër, është një farë riziku i ngatrimit mes bestytnisë dhe të fshehtës, që është një vi i shdosht me konë shumë e qalë, po ka një herë edhe ngatrohet. Për ne e fshet, që ne i besojmë kuptimin dogmatik, është gjdo e fshet për cilën na informën Zoti, po jo dikush tjetër.